Të nderuar dëgjues të programit të drejt për drejt, mirëmëngjes Shkodër. Ju përshëndes përzemërsisht kudo që të ndodheni dhe ju uroj një ditë shumë të mbarë. E ftuara ime sot është një poete. Në Firenze, ku ajo jeton, por jo vetëm, është shumë e vlerësuar. Vokacioni I veçantë poetik, mendimet që përshkojnë vargun e saj, metafora e bukur, por dhe këndvështrimi I veçantë I një gruaje, bënë që poezit dhe librat e saj të jenë shumë interesant. E ftuara ime është një shkodrane. Është një mike e kësaj studioja. Ajo me hapat e saj është e pandalshme. Të jep entuziazëm, të jep mendim, të jep ecuri, të jep një reflektim me veprat dhe librat që ka shkruar. E ftuara ime me ritmin e saj, natyrisht është një frymëzim dhe mbase gjithë vlerësimet e saj të marra në kompeticione të ndryshme janë paralele me një ndjesi shumë të bukur që ne në radio e ndjejmë me rikthimin her pas here këtu në këtë studio me një gjurm që siç duket tek ajo ka lënë një mbres të veçantë dhe të pashlyeshme e ftuara ime sot është poetja Denata Ndreca. Mirëmëngjes, mirë se erdhe Denat. Merita, mirëmëngjes, mirë se ju gjeta, mirëmëngjes të gjithë Shkodrës dhe dëgjuesve. Më vjen shumë mirë që sa herë që rikthehesh, nuk e harron ndërtesën rrumbullake të Radio Shkodrës, këtë vend të cilët i cili për ne është shumë I dashur. Por siç duket nuk ka qenë kalimtar për ty. Përkundrazi, kam mbetur me kujtime shumë të dashura dhe me miqtë të mirë si që jemi ne, apo jo? Kam betur ku janë hallhapat e parë, kam betur që kur ishte policit e dera dhe u doshim të prezentonim edhe një letër njoftim ose një dokument që ala për mosh nuk ishe. Kanë met ato 13 vjeqe kur kam hyrë të para dhe kam met kujtimi ma I bukur edhe veni ku fal tejet, fal Adrian Hotit, kam suar kuptimin e fjalës, fjalë. Faleminderit. Në fakt, ai që ka kujtime të tilla është njëri I respektuar. Edhe për këtë pa I vën askujt merita, por secili vetes them që këto gjëra mirënjohje dhe mirënjohja është një virtut. Kështu që jemi mirënjohës që kemi këtë marrëdhënie të vazhdueshme, pa çka se ecja jota është mbreslënëse, është fantastike, do të thoja, sepse të kesh një ecuri të tillë me botime, me përkthime, me çmime, mbi pjesëmarrje në festivale, me njohje që rrezatojnë rrethe të veçanta, letrare, artistike, intelektuale, kjo ju jep shumë vlerësim dhe një ecuri shumë të bukur, apo jo? Ecuria janë valt, valt e radios, valt e jetës, që nga një herë nuk dim as nesë nga do nga qoj, nga do në shkapesin, por deri tani ekoja e hona është pozitive, përnde falim deri gjithve. Shumë modeste, shumë modeste. Nëse I drejtohemi vetëm vlerësimeve të fundit, sepse po t'i numërojmë janë shumë, çmime Michelangelo, çmime të tjera, etjere, etjere, çmimi ndërkombëtar I trashëgimit një skulpturore UNESCO, ndërron tre personalitete shqiptare, mes të cilëve poetja Denata Ndreca, çmimi Machu Picchu. S'ka shumë, rreth një muaj që ju e keni marrë këtë çmim. Besoj se ju ka lënë një ndjesi të bukur, apo jo? E njësia është ndoshta një matemi me natyren. Majat e maleve janë gjithmonë diçka që janë
për të parë gjërat e bukura duhet shifen gjithmonë nga lart, edhe të shikosh Machu Picchu, që ndoshta nuk mund të afrohemi kur, por një fjalë ose një mendim i joni mund të më rrinë deri aty, kjo është ngacësia më e madhe. Atëherë në rregull thu, e nuk ka rrugë me kufi kur flitet për art. Gjaja kryesore dhe e bukur ishte knaqësia dhe të ndahet me dy artistë shqiptarë tjerë nga fusha e muzikës, siç ishte Eugen Gargjola dhe djalë Shkodër dhe Arman Gjomo nga Tirana, piktor me famë internacionale. Kjo ishte knaqësia nështë ma madhe që nuk isha vetëm, për ishim tre përfaqësues të artit shqiptarë dhe... Arti nuk bahet vetëm edhe nuk bahet për vedi, jam kundër këtij mendimit, kështu që të shpërndash një mesazh që ka dhe ngjyrën e tokës tame në një kontinent tjetër është gjithmonë e bukur. Kjo do të thotë që ju jeni një ambasadore e kulturës shqiptare, e artit shqiptar. Kjo s'është diçka që bëhet me dekret, kjo është diçka që ndihet dhe vlerësohet. Për ndryshe, nuk mund të mendohet roli i poetit, shkrimtarit, artistit. Ashtu rama bukur mendoj unë, ajo që bahet mes njerëzve, që bahet sidomos mes fjalës, sepse fjalët kanë peshë, fjalët vrasin, fjalët janë ato që pështojnë, fjalët janë ato që kanë vështimësi. Historia e njerëzimit është e bamë mbi tregimin. Gjdo gjallin aty, pas taj vin librat, pas taj vin tjera, të më thënë që rëndësia fjallës në shekuj në ka batë mjetojmë, edhe jam e bindën që ura ma fort është ajo e bame me fjallë. Fjallët nuk i merë era. Sa gjë e bukur. Ju poetët vërtet jeni të rëmbeni me mendime tuaja, me shprejen, me fjallët, ashtu si që vetë thoni, por kjo nuk ka qenë çmimi vetëm në një periudhë të shkurtër. Çmimi i trashëgimisë femërore, nuk e di se si është tamam, por dhe kjo një çmim që ju ka vlerësuar shumë dhe ju ka ngritur vërtet si femër, si poete, që ju jepet grave me aktivitete të ndryshme, të spikatura në fusha të ndryshme. Kjo është më kryesore roli gruas, integrimi i gruas, jo vetëm në rastin personal të artistit, por sa artisti qon zanin ose lën mesazhin për disa tema sociale që është integrimi dhe roli gruas në shoqëri. Letërsia janë kjo se nuk lën një mesazh, është kot të shkruajmë për mendimin tim sepse edhe pemët edhe natyra duhen ruajt, mos t'i presim kot pemët për me mush, për një ego personale, me botu. Librat duhet shërbejnë për një lloj zhvillimit, emancipimit kulturor, shoqëror. Kjo se nuk arrin me bakut, nuk është letërsi, pastaj nuk është mesazh arti. Arti bashkohor ka këtë detyrë. Denata, i e shprehur që unë do t'jem një zë i atyre që nuk e kanë fuqin e zërit për ta ngritur, që do të thotë që i drejtohesh botës femërore, tekstili i një shoqërie nuk është i përbërë vetëm nga gratë ose vetëm nga burrat, pastaj janë trit, janë fëmit, janë pleqt, janë shumë halka që duhen nërthur në mënyrë korrekte, dhe janë edhe të që janë dhe të paftë, dedikimi e më i madh i është për ta. Puna ime është gjithmonë e bazuar me ata që kanë ma pak se ne, ma pak mundësi se ne. Edhe nuk flas vetëm, nuk flitet këtu nga ana ekonomike, por flitet nga pasojat, nga rrjedhojat që jeta sjell në aspekte të ndryshme. Prandaj ti qëndrosh pranë atyre që kanë më nevojë dhe nuk kanë zë, është detyra e gjithë neve që kemi zë. Kjo është minimumi. Në këtë prizëm unë shoh që letërsia, arti, vepra, libra tuaj, vargje tuaja janë një ndihmës në anën shpirtërore të shumë çkaje që lidhet me këto njerëz apo jo. Janë edhe disa aspekte që lidhen direkt me këto tema, por janë edhe, si thohet shpesh, janë edhe brisje që jep drejtë lexuesit kur sepse janë kanë vështrime të çdo aspekti të jetës. Rëndësi për mua
ndoshta nuk ka arritje nga ana artistike sepse gjithsecili ka një parametër të vetin, rëndësi ka për mu depërtimi tek lexuesi. Sa ndalet lexuesi tek ajo fjalë, edhe me poezi përmendimin tem I arrij shpesh herë sepse është një mjet me të cilin mrej të dëpërtoj në ato end të gjakut nga njëherë që janë të ngushta, janë të ngurta nga I pluhnat e jetës. Kjo do të thotë që je shumë pranë njerëzve, ndaj frymëzohesh, ndaj kërkon që vargu, mendimi, poezia, libri, të jetë aty afër. Po, jam pra njerëzve, unë thamë shpesh nga njëherë duke qeshër, jam gjithkund dhe si jam askund, sepse ndoshta poezia ta jep edhe këtë aspekt të kos që ndoshta me një mënyrë jetike, ma pragmatike, ma të kontrollume ndoshta nuk arrin të mbajnë, për poezia, artin përgjithësi, të jep një dimension kohe tjetër, të jep mundësin që ta mam të qëndrësh pran gjdo gjëje, pran gjdo njëriu të vështrosh. Kjo është kryesoria. Vështrimi, ndoshta gjithçka që mund të kalojnë afër dikujt tjetër nuk ka asnjë lloj vlere. Unë ndoshta përkullem për tokë sepse kam gjetë një letër të shkryme dhe du të mlel të shaf qëfar ndodhi. Kjo është vështrimi artistik, por edhe ndjesor që t'jep arti. Në fakt, ke një aktivitet shumë të vlerësuar, të ftojnë në festivalet të ndryshme, je pjesë marrëse në aktivitete, në takime, kjo jep një hapë dhe dimension të ri arti tënd, por edhe një përgjegjësi të madhe, apo jo? Përgjësit ma dhe po, kjo është fjale sakt, Merita, sepse nërë gjitha ftesat që vinë, ato që për mu kanë më rëndësi, janë ftesat në përshkolla. Edhe ideja që je shqiptare, ki ardhe dhe hynë në përshkollat në Italia, jo vetëm në Itali, sepse janë edhe vendet tjera ku hinë tekstet e mija, pas të në përshkolla, shumë herë kanë hi në provime shtetit, po e zitë e mija, janë marë analizë. Kjo është përgjësia. Kur arrin të këtë rind, kjo është përgjësia, sepse je duke denoncuar aktualitetin. Kjo është poezia. Bashkohore ka këtë detyrë, të denoncojnë atë që farë ndodhë rrëth nesh, jo vetëm të shkruajnë për botën tonë, për botën që në rrëthën rrëth neve. Poet nuk jemi ndryshe nga njerëzit e tjerë, jemi si gjithë njerëzit e tjerë, por kemi nështë një kanvështrim që nuk nalemi veç të gveti, e kalojmë hapsiren. Përgjësia, kjo është përgjësia, sepse kur hinë për shkolla, kur librat hinë për tekste shkollore, aty është nga njëra anë knaqësia, sepse po, është një vlerësim tjetër, pastaj që I bëhet punës dhe nuk janë, këtu nuk janë asë shmimet, këtu nuk janë, nuk më interesën dhe më thanë asë gjë tjetër nga të, po më interesën një strukturë shkollore që analizon tekstin edhe e vlerëson që në regull, këtu është një mesazh për brezat e arshme. E përgjësia është e madhe aty. Absolutisht, dhe ku lidhet me mosha. Përgjësia dhe knaqësia është e madhe. Zakonisht, po, më nëjna në për tekste shkollore hynë poetët që kanë vdekur. I thamë, më ka që vjetër nuk jam ala. Në më tha. Jo, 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 aktualiteti në përmjet vargjeve si një denoncim është vërtet aktualiteti pa asnjë lloj kufiri. Për mua e rëndësishme është që letërsia ime ose ajo nuk ka vend dhe nuk ka kohë. Është një universale. Në kohë të fundit ke marrë pjesë në një festival të poezisë civile mesdhetare, të zhvilluar poezia. Po, festivali I parë I poezisë civile të mesdhëut. Ke qenë në qendër të këtij festivali, ju kanë marrë në intervistë, keni shprehur mendimet tuaja, ndjesitë, por dhe këndvështrimin tuaj. Si jeni ndjerë dhe duke qenë në qendër të një aktiviteti të tillë, çfarë ndjeshmërie ju ka përshkruar për gjatë gjithë organizimit të tij? Po përfitoj nga rasti të falënderoj Leticiana Magri, një vajzë, një super fuqi gruaje që me këtë temë poezia civile që përkon edhe me 100 vjetorin e një nga poetëve më të mëdhenj italian të poezisë civile dhe jo vetëm
Pier Paolo Pasolini. Dhe më thani ishte gjogja, ishte në kohën e vetë. Dhe mu kur merdi kjo ftesë, më vite tamam në një bosht kryesor të jetës time. 23 vjetë në shtator që bahën që unë jam larguar nga Shqipëria dhe kam rrit nga porti I barit. 23 vjetë që unë isha. Kërë edhe tha, po ju se e kuptu ti thash festivalin e parë të mëzdeo të bani të man në këtë kodë. Dhe më thanë që nga anë emocionali, unë isha, bëhe kje ngarkuar Merita. Bëhe nge emrat të poetëve tjerë ishin shumë të rëndësishëm edhe emocionet edhe për takuar për shumë një nga poetet më të mlaja, të italistit, pja breda, jo ishte tisha me te, bëhe kje emocionuse. Si që farë të themon të ishte gazetari Quotidiano di Puglia që më intervistoj që farë është deti tha për ty unë që shikjova dhe kam knuat na përgjigja par përgjigja par ishte me kang Amara Terra Mia dhe më thanë aty pas taj u hap një dja Adio, adio, amore. Insomma, pastaj u hap gjithë deti aty. Ishte një, ka ka një mramje shumë emocionuse, ku normalisht pastaj që janë prek gjithë temat që përkasin jo vetëm dy brigjeve tona, sepse kuptimi pastaj I poezisë civile në këtë rast ishte edhe testimonianca, ishte edhe rëndësia e popullit Puljës, gjithë ato që janë bërë 30 më parë gjatë gjithë kësaj kohe, por ishin edhe tema që ndoja të prekja përsa I përket asaj që ndodhë në aktualitetin e tarën tos si qytet një festival shumë e rritur shpresoj që të ketë një vazhdim si po mundohem të qëndroj këtu, por dhe të hap një tjetër panoram aktuale duke I qëndruar pikrisht në ndjesit që jep e vizitoni vazhdimisht Shkodrën, Shqiprin dje keni qënë keni pasur një rrugtim të veçant qëndrojmë në këto ndjesi se mbase për një poet, për një artist këto janë ndjeshmëri kryuesa rrugtimi veçandje Po, e ishte një nërpikat, një nër destinacionet që kisha, ishte burgu I spacit. Më në fund, e arrita dhe të mri, dera ty, e kemi pare, kemi një, e për është dëtyra jonë që, pra ne thamë në që poezia, pas të bëhet një urë, bëhet një urë edhe aty ku rrugt janë të këqia. E ato rrug është rëndësishme që ti përshkojmë, sepse nuk duhet këthejemi në Shqipëni vetëm për të zgjallur plazhin më të bukur. Faktikisht, ju keni shkruar shumë libra, por kohë e mungume, tempo në gato, besoj është një ndër librat e veçan, jo vetëm se unë e kam pasur fatin të kemë në dorë, por edhe nga vlerësimi që keni marë, është vërtet një libra me shumë mesaje që falë Josef Radi të erdi në Shqipë erdi në Gegnisht dua të lecoj disa vargje ashtë një kohë e mohume që se kena jetu një kohë që e kena dishru por në ka prejnë bes ashtë një kohë e mohume që kam e jetu gjithë një si një pyetje retorike që përgjigje kur zdi Ndo shta poeti e ka edhe të shkuar në një aktualitet të brëndshëm, për ndryshe poezia nuk do të kishte mesajet forta. Absolutisht, koha muhume është koncepti, kosë muhume, koha muhohet jo vetëm nga një dënim, ose nga janë shumë faktor që janë muhu kotë, mërën flitet për konceptje në kosë, jo vetëm kohën e muhume të Shkodrës, ose të Shqipëris, ose atyre që janë kalu, por flitet, janë tema që preken nga anë sociale, një kohë e muhume e nanave që nuk kanë ma fmi, që shofin fmi duke ikur, për ndej, Josef Radi thot një fjallë, unë radhë herë për me në shprejhet e kritikës letërare, Por është një nërë fjalit që mund ka metë në manë, Josefi thot gjithmonë, këllibër është një nyje letrare.
edhe kjo fjala nyje është kuptimi I kësaj kotë mohume, gjithse cili nga ne I kanë fytan nyje që nga një herë zgjidhen, nga ne mbledhen, lidhen edhe një herë. Atë është janë të mbledhen. Në fakt, Denatë, pëse me ndoni se pikrisht keni këtë rëzatim vlerësimesh në botën letrare, keni çmime të veçanta, mbati edhe çmime ndërkombëtare? Noshta sepse unë nuk e quaj veten poete. Noshta ajo kur vjen dita, çdo artist që thotë, është si puna piktore, që unë kam bërë pikturën më të bukur, e kam marru krijimi, kam marru, si më thanë, ajo edhe përplasja me vetveten, sepse ajo që duhet të tej kalojmë është vetvetja jonë, nuk janë të tjerët. Noshta edhe kjo e majtun a kambe për, te, për tokë, noshta edhe sepse poezia për mu me një vedijet madhe ishte këthimi të përdor fjallën për me lanë një mesaj. Janë shumë faktor, por më noj që kërësori është kjo. Tema të dashura janë shumë, kanë shumë dje shmëri. Nga një herë dhe te për një shmëri, thamë si për ta kisha ma pak, do t'ishte ma mirë, por për lecu se nështë ashtë vetë një mënyrë për me më rritë. Aty është Denata. Rëndësia është vula e qenit ato këton, sepse këtë kërton arti, të jesh vetë vetja. Aty është Denata, por për te saj shohim fëtyrën dhe portretin e një vajze, të një gruaje, të një nëne, por edhe shumë të personave të tjerë të cilët natyrisht kalojnë sfida, por që ashtu si shte janë vetvetja. Dhe kjo është e bukura. Është një mënyrë për ti majtë me vedi, është një mënyrë për ti kujtuar, për të mbetur, është mënyra saktë dhe për vazhdimësinë e çdo gjaje. Në fakt, libra tuaj të shumtë, janë shkruar pothuajse të gjithë në Itali, ke vetëm librin e parë rreth meje, megjithëse ishe në Itali në atë kohë ti erdhe botove këtu në Shqip. Ndërsa të tjerët përgjithsisht janë në gjuhën italiane. Italisht. Pse do të thot? Shumë do të thot. Shumë do të thot. Është raporti me gjuhën. Është raporti noshta edhe me mundësin që jepet ose nuk jepet, janë shumë faktor që unë nuk rri ma as ti mendoj. Në fakt tingëlloj një poezi në një gjuhë të tillë, siç është gjuha e të mëdhenjve të rilindjes, gjuha e autorve të shquar të letërsis, është sfida, po jo, është diçka veçante. Është sfidë, por këtu kthena pak nga ana teknike. Mm-hmm. Poezia mënena është ritëm, mm-hmm. është muzikë. Është një diçka që noshtë edhe nuk e fiton gjithmonë me kalimin e kohës, dhe më thanë që e ke. Sepse ritmin, muzikalitetin, zanin, o e ke, o nuk e ke. E dikur zanin e kisha, përnejna e mërëllme. E a i zanë është u ba fjalë, pas të edhe ritmi ka me. Zanin e bukur të këngës e ke prapë. Por në fakt, ta kesh këtë zë në libra tuaj, të cilët janë në diqë sa gjuhë. Në italisht, në anglisht, në frëngjisht, në spanjisht, natyrisht shqipja jon, por edhe në gjuhën e tajlandeze, nuk e di nëse kam harruar ndonjë nga gjuhët ku je përkthyer. Kjo patjetër që të ka vënë një komunikim të veçantë me lexuesin. Si e merr këtë komunikim? Përkthimi është mendoj një art në veti. Edhe derisa më përkthejnë jetohet nga ana vetjake. Aty ku ndryshon raporti im me përkthimin është kur unë filloj të përkthej edhe një sot po e përmendim se duhet të përmendim për shembull një ndërgjanat që më kanë lanë më mres është përkthimi që kam bërë me Federik Reshpjen. Edhe aty jepet jetë duke njoft pastaj gjitha çështë mrapa. Përkthimi është konsolidimi i ursartit. Pa përkthime nuk do të bahet ura e plot, mesin ur të me dy kam, mm-hmm. duhen katër kam e majtuar, për kjo është roli i përkthimit, përkthimi është shumë i rëndësishëm. Përsa i përket rastit tem, aja që
më ngrose, i jap ma, më ban pak të fluturaj aty edhe ku nuk mundem më shku janë fut janë tekstet shkollore në Tajland të librave për fëmijë. Ky është një përkthim e veçantë që i falenderoj sepse librat kanë temë historike, trajtojnë problemet sociale të fëmijëve. Të sjedhona me pikatore për sa i përket përshtatjes së moshës tyre dhe gjuhës tyre. Për kjo është një arritje e bukur për mua. Absolutisht. Nga Shqipëria të ndihim. Përmendë Frederik Reshpen, një ndër poetët tanë të shquar. Ju jetoni në Itali prej aq vitesh sa that, por cilat janë kontaktet me letërsinë dhe artin shqiptar dhe si e promovoni atë në Itali? Promovimi atje, promovimin tim bëhet nga një herë më shumë se sa që bajnë institucionet këtu me promovimin e artit në mënyrë të nërsjellët, duke filluar nga portali i rëndësishëm Albania News, me Olti Buzin, në cilin unë marë pjesë, është grupi Skoprire Albania të zbulosh Shqipërin që merët me nga ana turizmit, edhe të lindë pas taj nga ana morale, sepse nuk asnjë nga ne nuk ka një detyrë, por më rrim mas një farë si mesit në dorë, unë e përdori shumë kush prej nga një herë, koha ose ato të qëfar zgjadhim ne me bashkë, një sit në dorë, të e shëshit midhin me të pastaj ajo që ti donë me pa, ose që donë me lanë me kalu. Ne kena më rritë shumë, jena një grupë shqiptarë që i dedikohemi me kohën e lirë, edhe koha lirë, vlen ma shumë se ajo që bahet me anë të punës ose me anë të një kompensimit nga anë ekonomike. Munohemi të bajmë gjallë dy venet, dikush ma pak, dikush më shumë, por bahen. Ndërkohë, cila është ana tjetër, sa të promovuar, sa të afruar, sa komunikues ndjeni, ke marrë pjesë në një veprimtari mbi gratë në Shqipëri, kur është ba ka kënë para mbytis të pandemis fill, ka qënë kongresi pari shkrimtarve të diasporës, diaspora e gazeta diasporës shqiptare punon shumë për promovimin e autorve shqiptar, ndoshtë është të vetë mja halkë që mban një sy të drejt për drejt, drejt asaj që ndollë për te brigjeve ose për te kontinenteve. Përsa i për këtë tjerave, këtu do të kisha hapë një leksion shumë malë. Do të kisha me folë shumë, sepse pastaj pjesa mama dhe jemi jetim andej, po jemi jetim edhe këndej, edhe i kam thënë gjitha. Gjithsesi, duke qëndruar në një shtet si Italia, e cila ka shumë shqiptar, sa afër njëri tjetrit dhe me aktivitete dhe me ndjesit e afërsis ndodheni? Aktivitetet bahen, edhe shoqatat shqiptare i kanë ato, edhe e them pas një loj problemit, i kanë ato tendencat e tyre, i kanë ato mënyrat lokalet e tyre, nga njëherë mund të kenë një anë pozitive, nga njëherë nuk përbëndimin tim nuk kanë kur anë pozitive, kur nuk janë të bashku me gjitha, por me gjitha te, gjithë cila banë punën e vetë, ka shoqatat që promovojnë gruan, ka shoqatat si mund tjenë në Asti që promovojnë Shkodrën dhe kulturën e Shkodrës, janë shoqatat e tjere në Parma, këto që po mbinë, është grupi pas të jarëbëreshve po që ka majtë kulturën gjallë shekullore, gjatë që ne dyshoj që mund bajmë, sepse globalizimi na pëlqen ose nuk na pëlqen, do të sjedhin edhe në këtë, që gjuha do të mbahet ma pak, është pashmangshme këtë fakt, globalizimi sjedhe edhe në hapjen edhe një disa drejtime që nuk shkojnë gjithmonë paralelisht me advetizmin ose me problemet e tjera. Shoqatat punojnë, gjithë punojnë. Ju vendeni afër miqve tuaj shqiptar? Po, ndihem afër sepse zakonisht mëftojnë, bashkëpunojmë, sa herë dhe telefonatat si të bajmë këtë ose si të bajmë atë,
bahen, aktivitetet bahen. Pastaj sa mund të arrihen, sa mund të mos arrihen, nuk na takon ne me të regu. Rëndësishme është që kur thohet një emër, I cili është Shqip, mbi emër ndreca, ndoshta, nuk e di si t'i ngëvon në gjuhën italiane, por gjithmonë ka një pyetje, nga është kjo vajzë, nga është kjo grua. Besoj se edhe emri e promovon vendin, apo? Pa tjetër. Pa tjetër, tashma për mu, kudo që ti erdi shqiptar, ja thoj, erdi po I ta shqiptare, kudo që ti. Unë që në kryet e herës tash se, ma dje dhe gjatë gjithë fjallës, më dhe ndjesin që nuk ndalesh, është një eci e vazhdueshme, e cila ju jep entuziazm, ritëm, përgjithësi, ndjesi të veçanta, duhet të di, pas shumë libra që keni botuar, nuk e di nëse janë bërë 7, 8, 10, diçka e tillë, keni diçka në dorë, apo diçka për botim? Po, do të dali së shpejti libriri, titulli nuk për japim që të një sëpse. Ka një tematik të veçant? Ashtë, ka tematikën e një gruaje të lirë. Janë vargjet e një gruaje të lirë që pas disa hapash arrinë dhe të thotë drejt për drejt edhe jam kështu. Është një temë delikata, po një temë që mund të shihet drejt? Janë shumë, ja. Gjdo gja shife drejt në sy, pra, përsa I përket edhe shkrimit time dhe mënyrës time, kur më dhe sytë, sytë më dhe për me pat gjanat e bukra, për ndryshe sytë në bahen hap për të komunikuar direkt si më sy. E, përket. Këti shka në botim të ashti? Dhe, ashtë në botim këllibër I ri, edhe kurse gjaj e ma kryesore, ashtë me 5 gusht pasaj do të dalë një liber tjetër, jemi të shkputur nga kontinenti evropian, do kthehemi në Tajland, ku është një punim me 4 duar, të më thënë jam unë edhe pasarësi I dalajt. Është një emocion ky për mu, sepse është një nërmëndim tartë sot për sot më të mëlaj, përsa I përket mëndimit tyre dhe libri, jo vetëm që do të rikthehen pastaj në për shkolla, por ajo ma bukra që të do të kaloj përmledhje fondesh nga UNICEF-i për fëmi që vinë nga luftrat. Dhe mendoj që... Nuk mund të mendohet ndryshe, poetja, artistja, Denata Ndreca, në pikrish në këndvështrimin e saj mbi artin dhe komunikimin me publikun. Pikrish aktualiteti që gjithmon e të retë ka një depërtim të drejt për drejt tek njerëzit që kanë nevoj të mbështeten, por dhe të gjitha ta që dëshrojnë të ndjehen në një bot shumë të afërt edhe të frumëzohen prej saj. Kështu është kur takon një poet edhe me frymë nga ndjeshmëria që t'jep me shumë çka që ai thot. Denata, besoj se një takimi me ty edhe për dëgjuesit është shumë I bukur dhe entuziast në fillimin e një dite. Ndaj edhe në emër të tyre dua t'ju falenderoj shumë për gjithë shka that, informacionin që na dhat, për ecurin tuaj, por dhe më përgjegjësin që keni, për çdo gjë që shkruani, me ndjeshmërin që ju karakterizon. Ju faleminderit Merita, faleminderit gjithve, ju përshëndes se kush e di kur do të kthehem edhe një herë në këtë studio kur isha sigur isha fëmijë. Por gjithmonë pas ka një mundësi për ta hapur derën dhe për ta gjetë çdo gjë të gatshme. Pasi siç e kemi thënë gjithmonë, erdha prak të ky prag I dashur. Të falenderoj shumë. Ju faleminderit unë, e miru të gjopë. Një mike që gjithmonë qëndron afër me shumë çka që ajo ka të sajën, me shumë çka që ajo e dhuron me mirësinë e saj, artin e saj, poezinë, fjalën, librat, vargun. Faleminderit Denata. Ju faleminderit juve. Shumë suksese. Faleminderit. Në aktivitetet e radhës, por në çdo vështrim perspektiv të aktivitetit tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miru pafshim Shkoder. Miru pafshim.